Tutët mos po des. Ka qef të fitoj këtu, të fitoj atje, ta marr këto, ta shti në xhep ato, të bëj, ta rrej këto, ta tradhtoj, ta mashtroj, veç të bëj pare. Thojnë ata në Shqipni, kapi lekun veç, a me hallall, a me haram, s'ka gajle. O insan, Allahu xhelleshanuhu para se me le ti, para se me marrë erë kësaj dunjoje, ta ka shkru rriskun n'bark t'nanës tane, pse i jep siklet? A me lyp, po be me lyp, po me lyp me hallall. Me hallall me lyp. Edhe tjetra, pse tutesh prej dekës, kur Allahu ta ka shkru, Kur ta ka dhanë shpirtin, je bo krijesë e gjallë, të ka ni nëna jote të gjallë, Allahu ta ka shkru sa ki me jetu, pse tutesh? Pse ki frikë? A din që qët frikën e dekjes, veç e ban ti ron në trunin tan, ron. Domethonë, ti tan jetën ki m'u tut, ku ku po des, ku ku po des, ku ku bash vesvese, a nuk ki me dek përpara, veç kur ta ka shkru Zoti. Pse me ban atë qat tutë? Ato veç që tu e bojt ronë, frije tu e bojt në trunin tan pa lidhje. Edhe je tu nga mas rriskut, haram, haram nëse ngasish haram. Veç me bo vetin hor, s'vjen ma shumë. Vallaj nuk vjen ma shumë. Absolut. Sa sa njeri ka menu që op, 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 trap, ka dështu. Sa sa njeri e ka fitu, ka thonë, a, ju po thoni, po që unë e fitova. Në anën tjetër, gupi ka kris. Smuja, telashja, sprova, ka ra për toke. Krejt e ka harxhu, veç i ka met kush, i ka met gjynahi. Keni kujdes.